përshëndetje dhe mirë mbrëma të nderuar shikues të televizionit 21 dhe ju që vazhdimisht ndjekni emisionin e pasdites Pastel. Sikurse çdo ditë pune, po edhe të shtunën siç ju shoqërojmë, edhe sonte në studio do të kemi një mysafire shumë të dashur. Na kanë munguar mysafir nga Struga, por atë mungesë do ta mbulojmë sot me të ftuarën ton, këngëtaren Leonora Ajdari, siç e keni kuptuar edhe nga promoja që ka shkuar në Facebook në TV21 dhe në televizionin 21. Ajo do të jetë këtu me ne në studio për të na rrëfyer për projektin e saj më të ri, për këngën më të re, na thotë se si ka shkuar, si po jesën, komentet e para që ka marrë nga dëgjuesit dhe admiruesit e saj. Më pas do të ndjekim një reportaj që ka të bëjmë me përpunimin e qiftelis, mirë po një herë do të dëgjojmë së bashku një këngë derisa të na vinë në studio Leonora. Përveç se një qytet i bukur, Struga ka edhe vajza shumë të bukura, edhe djem ndoshta, mos ti komentoj atë pjesën tjetër, artist të mirë, intelektual, shumë të cilët sigurisht do t'i kemi ditëve, javëve dhe muajve në vazhdim në Pastel në emisionin tënë të pasdites, si që thash, tani kam me ne, që do t'na shoqëroj në minutat në vazhdim, këngëtarja Leonora Ajdari, mirë se erdhe në Pastel. Mirë se u gjeta. Nuk jemi mysafire e një koqire, sepse na vjen shpesh, gjithnjë kur ke projekte të reja, diçka të promovosh, unë të falemderoj që zgjedh emisionin ton që të vish dhe të promovosh projektet. Është kënaqësi për mua, në fakt, dhe jam unë që dua të falemderoj ju për promovimin që bëni projekteve të mia, sa herë që thjell. Si po ndihesh? Është komod? Shumë komod. Kontuku? Shumë mirë. Edhe me lule kështu do ta shoqërojmë. Edhe shumë bukur, po dukesh ka studioja. Edhe ti, sigurisht, komplimente. Faleminderit. Mos filloj me komplimente, tani se s'ka të ndalur. Siç e pat pra klipin, e ndoqëm një herë, ta ndjekim sigurisht edhe gjatë bisedës. Arsyeja që të kam ftuar është për klipin më shumë, për këngën tënde që ka qenë bashkëpunim, që është në fakt bashkëpunim, ta tregosh, mirë po, njëherë do doja të filloj me atë se si të ka shkuar viti 2019, viti që lam pas. Hajde më thuaj, a ka qenë një vit i frytshëm për ty? Sigurisht, me pak fjalë mund ta quaj viti i suksesit dhe i dashurisë. Aha. Yes. Do të na shpjegosh tani pse i suksesit dhe pse i dashurisë? I suksesit sepse pas këngës Male o Male, unë realizova të këngë që po ashtu ka sukses. Ndërsa i dashuris, sepse unë publikova lidhjen time me bashkëshortin tim i cili është prapa kamerave, por që nuk shfaqet kollaj sepse ka kështu. Duhesh të ju ftoj të dyve të na tregoni pak për këtë dashuri. Hajde ditën e Shënë Valentinit. Okej, mund ta lëm kështu. Tamam. A është një histori kështu jo e zakonshme? E juaja apo është një takim i rëndomt? Unë fitimin e kam pas mikun tim më të mirë. Aja, tregona pak se qenë ka interesant. Edhe njihemi gjatë ko, njohim shumë mirë njëri tjetëri. Por që kohën e fundit filluan ato dhidzat e ke parasysh. Shkëndijat, a? Shkëndijat e vogla, po. Por që u shëndruan në zjarë. Edhe e gjithë kjo u finalizua me një fejes, por që do të vazhdoj si proces. Këtë vit planifikoni martesën? Martesën, paka shumë po këtë vit. Paka shumë po. Kur jemi këtu, ti je një këngëtare, ke një karrierë tashmë disa vjeçare. Fitimin, the, fitim e patim rinda po? Fitim. E ke mik, e ke shok. Do me thënë se do të përcjell, do të kuptoj dhe do të shoqëroj në koncertet ose mbrëmjet. Rrugtimin tim. E, dua të them, nuk është gjelos? Reagova kështu se se edhe në një intervju tjetër, më bë kjo pytje. Qiko. Se vajzat me karrierë nuk e kanë lehtë? Nuk e kanë lehtë. Shumë mirë. Mirë që e kuptove. Tani, ajo është gjelos, si çdo mashkull që duhet t'jetë gjelos për një femër, duhet t'a cek prapë këtë se ti je gjelos. Por brenda kufive? Brenda kufive, sigurisht, se tash ai do të shkur flokët për mua. Di ta menaxhoj situatën. Edhe nuk dua të keq kuptohet kjo pjesë, të qenurit xhelos është një lloj respekti për atë që ke në krah.
një lloj vlerësimi, po, se nëse s'do të ishte xhelos, i bie që këtu dua të dal. Nuk e di, unë edhe ti e konceptoj, edhe ti e xhelos, mua më pëlqen, që partneri që unë kam në krah është xhelos për mua. Më thon, është xhelos me karar, themi ne. Ashtu. Jo, nuk e dramatizoj, domethënë këtë gjën. Por që kaq. Ajde, mua bet femra tash. Kur jemi këtu edhe mua më pëlqen, nuk do të më pëlqente nëse i dashurim nuk do të ishte xhelos, apo jo? Sigurisht, pra. Për mendimin tim, nëse një mashkull nuk është xhelos për ty, i bie që sikur të lozoj dikë tjetër. Sikur sa dim vlerën ty. Pikrisht. Ne femrat kemi disa ide, disa kështu bindje, edhe duhet të jetë xhelos, edhe nuk e durojmë të jetë xhelos të njëjtë. Është fiks ashtu si dua unë. Super. Është xhelos, por që dita kontrolloj nuk është i bezdis, i të më bezdis, domethënë do të kohën që ai po xhelozon. Nuk e di. Donjëherë ka momente që çesharake këtu brenda xhelozisë. Sigurisht. E hajde më tregu ti, je xheloze? Unë jam ndoshta më shumë se Fitili, por që nuk e tregoj. Nuk ja shpreh? I kam ato, nuk e di, kam ca kështu nga këto të mia, që mjafton një shkelje syri ose një në fytyrë një kështu e imja, edhe e kupton ai, nuk e zgjasi, sigurisht. Si e menaxhon xhelozin? Tani, e te kalojnë, për shembull, nëse ka bërë nevojë, duhet të cjell një dhuratë, lule ose këpucë ose kudadi. Absolutisht. Për të pajtuar. Thjesht më bëj për të qeshur, e din ai. Edhe kalon gjithçka. E din ai, mirë se. E din ai si, do të thënë, humorin e tij. Edhe kjo më mjafton, kalon gjithçka me humor. Më vjen mirë që i keni këto, se nuk është interesante lidhja ndonjëherë edhe vetëm mirë të shkon. Po, sigurisht. Duhet të ketë ato baticat, zbaticat. 5 minuti është... Ajde, pra, me që jemi te viti 2019, ke pas një gjeluzi kështu të madhe, dikur ndo një skenë, ju ka ndodhur diçka kur ti ke gjeluzuar shumë, diçka që sharake të themi. Atëherë, unë me Fitimin kemi 6 muaj bashkë. Aha. Edhe ta thash pak më parë që ka qenë shoku i më i mirë. Ke gjelozuar kër e ke pasë shokë? Si të gjelozoj kër unë isha ajo që dhe më thënë nga të moja vajzat në emër të Fitimi. Ke kërkuar numre. Pa, pikrisht, edhe të shi sigurisht është pronësie imja. Gjëra ndryshojnë, por që ta thash gjithmonë me menaxhim të... A do thot kjo se ti a di gjitha ishat të dashurit? Dhe di ku, po. Po dhe kjo pjesë nuk më pengon. Shumë mirë që ka përvojnë në këtë drejtim. Vjen mirë, shumë mirë. I kene menaxhuar gjitha gjërat. Unë ju uroj edhe ju dëshiroj suksesin. Lidhjen tuaj edhe në për karjerat. Shumë faleminderit. Kthehemi te kjo karjerat. Ke nxjerrur përveç kësaj këngë, ke pasur këngë të tjera ose projekte që ke nxjerrur vitin e kaluar? Po, të thash pra ishte Male o ju Male. Si të jetë e ajo këngë? Pasaj do të fokusuemi të këngë. Male u mirëprit shumë mirë. Edhe për atë projekt më desh të punoj shumë kohë, zgjati ndoshta 2 vjetë dhe sa u publikua. E kisha Male u Male është këngë vjetër, por që... Ri përpunuar. Pa. Edhe erdi në një verzion ashtu si që unë e kisha menduar. Vërtet, mori pak kohë, jam pak e rëndë kur marrë në një vendim, më duhet kohë ta ekulibroj gjithë situatën, por që ajo u prit mjaftë mirë dhe do të bëhet një nga projektet e mia të preferuara, ashtu si që është edhe e shumicës prej flasë prej dashamirëve të muzikës. I arriti pritshmëritë e tua? Se ndo njërë kënga mund të ketë shumë vlera, mund të punohet shumë, të investohet shumë, por mund të mos pëlqejet ashtë. Mund të them që edhe i te kaloj. Te kaloj. Ta thash, nga që ishte këngë e vjetër, fletë për një histori, edhe mendova që, oke, do e pëlqejnë si rrymë, në atë verzion që u solë, po jo atë shumë,
më ndodh në përmbrëmje që unë mbaj, që publiku fillon të akëndoj vetë, edhe po mëse kemë unë në plan, dhe me thënë nuk mbaron do të mbrëmja, po s'këndova male o ju male. Atëherë Vera, si të ka shkuar, ke qenë për pushime, apo ke punuar vazhdimisht? Punuam fort, pastaj sigurisht merituam një pushim. Ku i kalove pushimet? Pushimet këtë verë i kam kaluar në MMD. Ju ka bekuar zoti me që. Po, ati ishte shumë bukur, dhe me thënë, mua më vjen mirë që pjesa e jugut në Shqipëri është ndërtuar, nuk e di, duke është e mrekulli, Jalë, Himar, Vlorë, shumë bukur, e ja kaluam shumë mirë. Sa mbrëmje ose dasma ke pasur këtë vitë? Dasma, për të qënë e sinqertës, nuk duat të gënje, po janë të shumëta. Shumëta? Janë të shumëta, dhe me thënë, ne kemi një periudh, një mujore, dy mujore, që... Intensive, o? Jemi gjdo natë, kur them, ne këtu duat të fuse dhe Fatonin, Fatoni është vlajfitimit, kunati im. Me cilin ki bashkunuar për kënga në ere. Dërë të tjera është ne punojmë bashkë, vite, kemi bendin tonë. Kjo e lehtëson pak atë gjelozin e fitimit, e lehtëson procesin i punës. Basë, nuk e di të tashohim këtë sezon të ardhë shumë, se sa e letë të tje, bëjshë ka. Edhe ku e lamë se harrova. Ke pasur shumë mbrëmje, ke bashkëpunuar me... Pikrisht, pra, bashkë me Fatonin, kemi pasur të gjithë sezonin e përbashkët, të gjitha dasmat. Ndërsa me mbrëmje funksionojmë ndryshe, a i ka bend tjetër, unë tjetër, rrymat të ndryshme. Ndalimi pak të tasma, se më pëlqenë kjo pjesa. E mua më pëlqenë shumë tasma. Edhe mua, qkoja, ma jam Dubaj. Sa, qëfar këngë zakonisht këndonë, të regom njëherë? Ke një repertuar të përsaktuar që duke ndryshon, apo... Nuk duat të paragjikoj në zhanre, absolutisht. Talavaja nuk e këndonë. Nuk është se i paragjikoj njerëzi që këndojnë talava. Është dëshirë dhe se cilit, apo nuk e di, por nuk di të bëj, ose nuk kam dëshirë të bëj. Përveç kësaj, dua kam dëshirë dhe i bëj të gjitha. Mirë, atëherë e bakshishe ka në për dasma? Sigurisht, ka në njërës që janë të lumëtur që marrin nuse dhe hedhin bakshish, po. Ka dhe nga ato që... Nuk janë të lumëtur që marrin nuse. Bëj shaka, të gjithë janë të lumëtur që marrin nuse. Për te shakave, të shi ka nga ato familje që kanë nuse i më të madhe dhe... Po ku janë fokusuar të familje në për qytete caktuara? Mësafire që i kam pasur, kanë përmendur gjitha qytete? Përmendin, më gudzohet. Po, po, si jo. Mos jetë pak më shumë. Dihet ku janë ato qytete. Më miraklin që janë. Struga realisht nga... Gjdo qytet që më është dashur të performoj për dasma, hajnë që familjare, Struga mbahet si qyteti që hidhet bakshishi. Po? Ka! Ka! Ajde më tuaj, atërë cili ka qenë bakshishi më i malë që e ke marrë? A, jo, të lutem. Ska lidi? Nuk duat se e këshifra, sepse do thonë këto bolle paska kjo, paska kërë misionin. Po punon e meriton? E, meritoj, shiko, se ka nga ato njërës që paragjikoj dhe thonë, e meriton pagesën, dhe thonë qmimin e pagesës. Ato, bakshishi pasaj është, bakshish. E, po dheri nësa oras gjasin dasmat në Strug, për shembul? Kanë filluar të shkurtohen? Në për lokale, po, një gjysëm. Se gjikur dheri në ora 4 në mëngjes, mba eshin dasmat? Janë të rallë ta këto dasma, por që janë në ambjente shtëpije, në oborë, si shtemi ne, këto zgjasin, sepse nuk ka kushtin darë, apo në përdhomat e tyre nuk ka nërë dhe të flenë turistë. Këto, për ndryshën e për lokale është në shumicën e lokaleve, ka një orarë të caktuar. Leonora, më thuaj një këngë që ta kërkojnë për shembull në dasëm edhe ti e urren ta këndosh. Nuk të pëlqen fare, po e këndon. Të jetë vetëm një. A ka më shumë, a? A ma thuje një, ta shdi. Thuje së është interesant, ta dimë.
O, njerë më thuaj cila të pëlqen më shumë ti, cilën e shion kur e këndon. Nuk e di, realisht nuk e di. Ka shumë, unë i dua shumë këngë të jugut. Aha. Edhe nëse se të neja të ndarë toskë dhe gek. Edhe nëse qëllojmë në një familje toskë, që kërkojnë këngë toskë, aty pasaj unë nuk ka këngë që s'dua, i dua të gjitha. Edhe të këto tjerat popullore, dhe bëthën, po, jugu po pëlqen më shumë. Mm-hmm. Ja, për shembull, kënga e Aurelës, Fila? Fustani. Mm-hmm. A më pret, a më pret. Kjo ishte ardi që po kërcen atje. Kjo, ja. U bë shumë e dashur për publikun, mm-hmm. edhe të mos dëshmërisht, dhe më thënë, na kërkosht edhe në përdasma. Po që edhe unë e pëlqej, edhe kër e këndoj, knaqem. Po gegët, qartë kërkojt më shumë? Edhe gegët, nuk është se janë, e kanë aqë të theksuar këtë... Gegrishtën? Jo, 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 mm-hmm. absolutisht. Ka dasmat e gegët që ne këndojmë toskë. Që kanë problem? Jo, jo, fare, nuk është... Janë shkrier, ndoshta ato kulturat edhe... Absolutisht, po, ajo ka qënë vite më parë, dërsa tani ka ndryshuar kohrat. Na i the këngën që nuk të pëlqen ta këndosh. Thuaj se s'ka lidhje se autori nuk është gjallë ndoshta. Nuk e përbez, nuk e di se janë pyet kjo këngë ka kështu me autor. Kur e bën fytyrën, ah, cila këngë. Po ja pra, kjo sa bukur na ka dalë nusë. Se ka ritmin e nga dalë, ndoshta. Edhe tu, tu e prit nusën. Atë kanë kërkuar çifti ndonjë këngë të posaçme për hyrje tashti që i bëjnë ato ti këndosh për shembull me cilën këngë kanë hyrë këtë vit vitin e kaluar më së shumti. Ka patur raste. Ah, një rast interesant. Ha. Një çift, domethënë zakonisht kur futet çifti kërkojnë këngë balad. Balad, po mundësisht balad dashurie po. Ose e kupton që një çift më ka kërkuar ta pres me Bareshën. Aha. Ishte shumë interesante dhe s'kam për ta harruar sepse e ke parasysh ai ritmi ran taran tan tararam. Te çifti tan taran tan tan. Po, domethënë hynin dhe po ktheheshin hapa mbrapsht dhe mbrapa para. Bashkë me muzikën. Bashkë me muzikën, po, ju përshtatet. Shumë bukur, më vjen mirë të ka kaluar mirë si duket Vera, pastaj do të ke pasur dasma edhe angazhime edhe në vazhdim. Po, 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 dhe vazhdojnë angazhimet. Tani pa këto një javë, dy javë, e kemi një pauzë të ta quaja, në pas sezonit dimror, festat, dhe pastaj vazhdojnë prapë vikendeve me mbrëmjet, aktivitetet. Nëse nuk avojmë zjarri ndezur, ka dalur para një muaj, diku, 4 javë ka, po? Po. Edhe je kënë aqur me rezultatet, me shikuesit në YouTube, deri tani, si po të ecën? I shef ato vjupsat? Jo, i shojnë tjerët për mua dhe me informojnë. Nuk është se kam krijuar varësi nga kjo puna e vjusave, ose nuk jam nga këto këngëtare që do shpenzoja lek të ble vjusa, edhe nuk i blenë, do me thënë, a? Jo, po është e dukshme ajo që... O, për atë të pyëse. është shumë e dukshme, nuk kam... as të... qëfar të flasë për këtë pjesë. Ato lek... ja erdha këtu sot, shiova ditën në shku, për një shopping, ja këllova shumë mirë me fitimin. tani, për çfar flet kënga, pse pikërisht një këngë të këtill ke vendosur të hedhësh gjatë periudhës dimërore të themi, është këngë që është parashikuar që të dalë para vitit të ri si shumë këngëtarë që nxjerrin projekte për vitin e ri? Ai rin gati festave kështu nxjerrësh projekte apo varësisht se kur të del? Varësisht se ku më vjen mua. Mm-hmm. Dhe kur ti jam gati, nuk është se normalisht do i përshatemi kohës pak, se kjo këngë mund të shkonte në verë. Vera kërkon ritëm. Por që nuk isho shumë festat apo qarë përbende më lartë. E jo,
në atë moment që e këshim gati, e hollëm direkt në YouTube edhe ja ku është. Me kë e ke punuar, me kë ke bashkëpunuar për këngën, për klipin, duket atër, një klip është shumë i bukur, nuk e di ku është realizuar, në Struk? Klipi është realizuar në Struk, të gjitha lokacionet janë në Struk, e shikon sa e bukur është Struka. E ka realizuar Bohem Production, Vullneti Ibrahimi, të cilin dua ta falenderoj. Teksti kush e shkroi, kush e përkujtës? Tekstin e ka shkruar një mik i jone, nuk është tekst shkrues, por që e ka bërë thjesht. Orkestrimin e ka bërë Arsim Stafaj. Tjetër çfarë të intereson? Më intereson kush u përkujdes për ty se duke shumë bukur. Grimin e ka realizuar Make-upina, edhe këtë dua ta falenderoj. Edhe vajzat ju përshëndes. Tjetër nuk e di sa ju ka zgjatur gjithë procedura për dalë. Mori ca kohë. Finalizuar. Do të thonë kjo pjesat që është në ambient. A ke pasur ftohtë? Gjatë realizimit. Është videoklipi i dytë që më duhet të gjiroj në dimër. Edhe unë jam të mërësisht, të më thënë, anti-dimërori. Nuk e duat dimërin. Duat them ftohtin edhe për atë kur erdhe këtu me njerë kërkove një kënd të ngrohtë. Pikrisht. Dhe kam shumë ftohtë gjatë gjithë kohës. Edhe më desh, të më thënë, është videoklipi i dytë që po gjiroj në dimër. Të tjerat bëni gati prej më herët edhe vetëm. E menduam, kur finalizuam thash herën tjetër, do duhet ta mendojmë këtë punën e stinës. Po, oke, aty ke ambienti i mbyllur, ka pas ndëmja normalisht. S'ke pas shumë sfida, s'ke pas shumë, s'ke... Ndërsa të kjo, pjesa tjetër u gjirua pas... Nuk e di, në mori konga që kemi qënë të zënë me aktivitetet dhe ishte edhe fund viti, ishte ca periude nga rkur edhe na u desh të ta shtynim si plan, por që u realizua. Më vjen mirë, kur përmendëm tekstin, ke prirje për të shkruar tekste? Kam, por nuk është se... I kushtoj se dhe ajo dorën si në vetë, do atë muzën. Sigurisht. Edhe nëse shkruaj nuk është se gjithmonë e përfundoj. Më vjen aty për aty dhe gjithmonë e lë për gjysëm, apo nuk është se e finalizoj me diçka në fund. Thjesht ngelet aty në sirtarë. Një këngëtare, përveç se duhet të përkujdeset për videoklipet, për kënga, duhet të përkujdeset edhe për veten, duhet të duket bukur në paraqitje, sepse shikuesit paraqykojnë. Sigurisht, sigurisht. Edhe ti sa kohë kushton vetes? Është pjesë shumë e rëndësishme për një artist. Ti s'ke nevojë shumë, ama prapë se prapë merresh, besoj. Po tashi, shiko, femrat ne kemi sëmundje, do ta quaja, jemi apo s'jemi pjesë e showbizit, e ekranit, jam pjesë e Instagramit të gjitha dhe... Së mundje Instagramit. Pikrisht. Por që normal, kur kam ndo një aktivitet, dasëm, apo mbrëmje, pa marrë pasysh, apo ndo një intervist, një orë e gjysëm më duhet për të përfunduar make-upin edhe për të zgjedhur veshjen, se pas ke shumë gjatë. Për ndryshe, ditët e tjera, jam shumë tip sportiv, nuk preferoj make-upin, vishëm shumë thjesht. Më vjen mirë, edhe tashti nuk është si e grimosur shumë. Nuk më pëlqen të rëndoj shumë surratin tim. Surratin tim të bukur. Tashti, e ke lejen kështu makinës, vozit? Patentën, po. Po, patentën, si. Po, po, po. Te i të leje. Po, e kam. E, qëfar këngë ka në makinën të ndemë? Qëfar të gjësi? O, janë Trash Castle. Qyre të Belulli. Jo. Jo. Në kusë të ratit? Jo, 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 aqërënd, jo, aqërënd. Edhe Noizin, jo.
Nuk e di, ka ja këto hitet e reja, Elvana Gjatën për shembull, Fifi, tash edhe s'po më kujtohen. Kryesisht Aurela Gaçi, se o zot i madh, është bërë në çdo intervistë, duhet ta përmendësh. Është këngëtarja që unë dua më së shumti, këngëtarja ime e preferuar. Edhe pa ndonjë këngë të saj nuk bëhet ajo playlista. Po. Do një këngë me Çifteli mes këngëve në playlist? Këngë me Çifteli, Hajri Din Pashë. Kështu hip-hop, diçka? Jo shumë, edhe nuk është se i mbaj mend tekstet e ke parasysh çka në të... Cili zhanër të pëlqen më shumë atëherë? Rocku. Rocku, a? Me cilën këngëtar ose këngëtare shqiptare do doje të bëje një bashkëpunim përveç Aurela Gaçes, të cilën e përmendet tash më disa herë? Eugen Bushpepa. E kam thënë emër edhe. Si shik këtu nga Shqipëria diçka shumë të tërheq. Edhe në Kosovë ka këngëtar të këtij lloji, domethënë që këndojnë këtë lloj zhanri. Por që më pyte me cilin dua të bëj bashkëpunim, dhe unë thash emrin. Mirë, ndoshta do të realizohet edhe pse jo në të ardhmen. Dhe keni kështu, keni shije të ngjashme me të fejuarin tënd, apo për muzikën? Sa i përket muzikës, jo. Jo, a? Jo, realisht jo. A i pëlqenë më shumë hip-hopin, nuk e di, i pëlqenë edhe kënga populore. Por që në të shumë të rasteve, jo, i kemi shijet e ndryshme. Mirë, nuk zjeni për muzikën, besoj. E bëjmë me radhë. Njërë këngën që dua unë, pas taj këngën që duaj. Po zjeni. Me që jemi në minutat e fundit, ashtë do të klasim për projekte tuaja të ardhshme, nëse nuk kemi lëshuar diçka nga viti i kaluar që duhet ta potencojmë, do një aktivitet në të cilin ti ke marur pjesë, ose... Vitin e kaluar, jo. Që konsideron, diçka që duhet ta përmendi? Përveç... Po, mbrëmjeve të asmave. Po, diçka tjetër, jo. Edhe për këtë vit, dhe thënë... Po, planifikoj të sjell këngë tjera. Tani s'mund të cek, a do t'jenë edhe ato duete, apo solo. Por që do t'ketë projekte të reja. Po sa të pëlqejnë duetet? Dueti, nuk e di... Më pëlqejnë kur... Te vetja nuk është se i kësha menduar, edhe kjo me Fatonin, si ide ka lindur... Ka kohë të gjatë, do t'a bëjmë, e po u vonua pak si erdhë me vonesë. Tani, kur pëlqehet një duet, e pritet mirë, sigurisht të ti edhe për të ardhë me në afërt, me ndonë duete, pse jo? Po, Leonora, sa janë struganët për krahës? Njëri me tjetërin, sa të përkrahin, kështu, the se ke pasur mbrëmje, më së shumë të ndoshta edhe në struk. Kryesisht në struk, po. Janë përkras, kështu, artistët me zvete, apo keni ndo një gjelozi, si që kanë artistët konkurencë, ose ku ta di? Artistët në struk, nuk e di. Artistët në përgjithësi kanë gjelozi, kështu me ndoj unë, tashti. Po flasë për ato të strukës, unë me gjithë kam raport të shkëllqyër, edhe nuk shoh ndonjë shkas për xhelozi, apo sepse unë jam kjo që jam, ditë bëj atë që ditë bëj unë, e ditë gjithë, edhe nuk bëhem dot ti, apo ti të bësh si unë. Sigurisht. Kështu që nuk shoh pse duhet... Po për krahas janë? Janë shumë. Vjen mirë. Janë shumë. Vjen mirë. Edhe një detaj tjetër më intereson për fund. Nëse bën një dasmë këtë vit, ose vitin e ardhshëm, do të këndosh ti në dasmën të ndër? Pa tjetër, unë do e presë nusët, do me thënë do presë. Do e presë vete. Sigurisht, sigurisht që po. Dhe që
martuam gjithë dynjan, po edhe vetëm po e martoj me këngë. Po, po, po. Do shta do të bësh ndo një këngë speciale për dasmën? Nuk i dije, do nuk është... Mos ta prishi surprizën, a? Ta lëm pak ma ekskluzive. Ju do tjeni të ftuar që të mirni detaje nga dasma. Pa tjetër, pa tjetër. Të shioni... Përgatitje stresit. Pa tjetër. Faleminderit shumë që ishe pjesë e Pastelit, faleminderit që erdhe nga Struga deri këtu edhe na argëtove shumë, besoj e zbukurove pas ditën e miqve tanë, shikuesve të Pastelit. Nuk e di se të ka ngelur diçka të thuash për në fund ose kemi diskutuar gjitha gjana. Mendoj se i diskutuam të gjitha, përveç se t'u falenderoj përzemërsisht të gjithë dhe ty dhe stafin, jeni të mrekullueshëm. Falenderoj të gjithë ato që më supportojnë, mbështesin, familjen time, fitimin tim. Edhe kjo është gjitha. Kënaqësi të kishim në studio, Leonora. Faleminderit edhe një herë. Tani shikues të dashur, do të shkëputemi për pak marketing dhe rikthehemi sërish në studio me materiale të tjera. E përcollëm mysafirën tonë, e cila erdhi nga Struga dhe na shoqëroi në minutat që i kaluam së bashku me një bisedë shumë të këndshme, e cila na zbuloi pak nga jeta e saj private, projektet e reja dhe se si kishte shkuar viti i kaluar. Në fillim ju thashë se do të ndjekim një reportazh, një material shumë të këndshëm për një instrument tradicional shqiptar, bëhet fjalë për çiftelin. Një instrument të cilin tashti të rinj si duket jo shumë e përdorin ose e dëgjojnë muzikë me çifteli, mirë po si do qoftë ngelet një nga instrumentet më të preferuara dhe si që thashtë tradicionale shqiptare. Të shohim pak se si në pikat të shkurtëra bëhet kjo instrument, si përpunohet dhe disa këngë me çifteli. Nasser Miftari, profesor i fizikës, përveç se i bie çiftelis, ai njëkohësisht merret edhe me prodhimin e tyre në kohë të lirë. Për dashurinë që ka ndaj këtij instrumenti tradicional, ai ka arritur të krijojë edhe një çifteli elektroakustike para 40 vitesh, gjë që për atë kohë ishte zbulim i rrallë. Nasser Miftari flet për kontaktin e tij të parë me çiftelin. Fillimisht po ju tregoj se unë kam lindur në një fshat malor, në fshat Rrkos, Malësia Kumano. Edhe më kujtohet kam qenë 5 vjeçar dikun nga vitit 1966 u pa të bon një darsëm në fshat aty dhe erdhë një këngëtar me çifteli. Se fshatarët tonë janë marrë me muzikë, por çiftelia ka qenë një instrument shumë i rrallë rrethin e Kumanovës. Më tepër kanë ekzekutu në kavalla dhe kanë kënë. Ose edhe instrumente tjera, curle, daull, defa, çiftelia pak ka qenë një. Po një mahnitje e madhe, një vegël shumë e vogël, dy tela, shumë e thjesht, mirë po një zonë mrekullush. Sa vjeqarë të qenë në të kohë? Po të kanë qenë 5 vjeqarë. E tre atëherë kam metë në kujtes, edhe jam mundu se si me siguru një qifteli të ekzekutajte. Ju edhe punoni qifteli, apo përveç të dini edhe të ekzekutoni në qifteli? Po në mungis, të mundësive për të blenë një qifteli, kam qenë klasa e 8, kër e kam bo qifteli në parë, nuk kam ditë se si e në një parë, dheri dikun një dhash një farforme që për me ndja qifteli. Tela nuk kemi pasi veshme tela të grepave të peshqe. Edhe si t'inglante e qifteli? Po t'inglante dheri dikun një plëtsonte ato dëshirat e mija për me ndëllu t'inglën e qifteli. A ka ndonjë lidhje muzika me fizikën, themi kështu? Patjetër se po, në kohërat e lashtësisë muzika është mësuar në kuadër të shkencave të natyrës. Do të thonë krahas matematikës, fizikës, kimisë. E tani trajtohet si art. Por me gjithë ato lidhje kanë, për shembull akustika është degë fizikës që studion zërin. Tingujt janë dukuri fizike jenë. Që të prodhohet një tingull, një trup duhet të oscilojë ose drillet. Nëse nuk drillet, tingull nuk ka.
Miftari thotë se në kohën kur ai ka prodhuar Çifteli, në Kumanov nuk ka qenë shumë i përhapur ky instrument. Ai thotë se Çiftelin e sollën studentët e parë që erdhën nga Prishtina. Çiftelia si instrument në përdorim për ahengjet ndryshme dasma, unë mendoj se ka fillu nga pas vitit 1974 ndikun, edhe kryesisht studentat që kanë studiu në Universitetin e Prishtinës i Solën, kanë dhe u masivizu qytelia. Kurse para kësaj kohë, ka pas njerë që i kanë punu qytelit, kanë ekzekutu në to, kanë këndu me to, po kanë tjenë shumë të rallë. Unë nga mba mendje e gjyshit tim, i Sufit, e di se ka qenë një këngëtar në hotel. Për ndryshe ka qenë daja i gjyshit ka qenë. A i ka ekzekutu në qifteli, edhe ndë një tjetër që nuk më kujtu, po rallë. Qiftelia është një instrument tipik shqiptar, është ndërtuar nga druri dhe ka një formë të zgjatur. Ka vetëm dy tela, prej edhe nga e ka marrë emrin qift dhe tela, do me thënë dy tela qift. Më parë është mendu se ka prej ardhen nga Turqit, mirë po në shumë vende ka në freskat të ndryshme, në për gëndjen në gurë, gjonat të tila që kanë bo, nga historie e lashtë, shihet se shqiptarët e kanë përdorë, gjegjësisht i lirët e kanë përdorë këtë instrument. Pas një dy orë gryerje, këtu kemi arritë deri në këtë proces. Miftari kishte punuar si arsimtar i muzikës 11 vite në Malsi. Në korin e formuar nga disa nxënës, Miftari thotë se tingujt e qiftelis humbeshin nga zëri fuqishëm i korit, andaj kishte menduar mënyra se si ta përforcoj zërin e qiftelis dhe kishte ardhur deri tek ideja e përpunimit të një qiftelie që ai e quajti elektroakustike. Edhe si problem u paraqet se zëri i nxënëve ishte shumë më i fuqishëm se zëri i qiftelis. Edhe qytelia kur filloi me kënu, humbte zëri i qiftelis. Atëherë u detyrova që të hyj një studimi si me ja përforcu zërin qiftelis. Provova me mënyra të ndryshme, me elektromagnete, sikurse këto instrumentet elektrike se si janë, nuk bëri, më në fond e gjeta një farë zgjidhje duke e përdor një element elektronik që i thëjnë piezo element. Ky farë piezo elementi është një generator i rrymës. Si prodhon rrymëj nëse dridhët ose lakohët, po zakonisht dridhët. Atëherë këto dridhje i shndron në impulse shumë të dobta elektrike që e përcjellin frekuencën e dridhjes. Edhe nëse përforcohet kjo rrymë dopt, atëherë del si zë. Qiftelia elektroakustike është njëra nga risit e mjeshtrit Naser Miftari. Kjo qifteli nuk ka mikrofon, por shfrytëzon dukurit fizike të piezoelektricitetit. Për këtë qëllim, në mesin e kapakut të qiftelis vendoset një piezoelement, të cilit i bëhet një shtrat në formë rrethi, ndërsa nga ana e prapme vendoset një risk druri ku ngjitet dhe piezoelementi ngel stoik brenda dërasës. Prej qiftelive elektroakustike kam punu diku nga 78. Janë shumë të mira, mund të kyqen në përforcus edhe zënë sa të të. Bishti qiftelis kryesisht bëhet prej drurit të ahut, mundësisht duhet të jetë drur rezeje. Nga ana e përparme duhet të jetë miri i rafshuar dhe i lëmuar, me gjërsi prej 2.5 cm deri në 3 cm, kurse nga ana e prapme me formë gjysmë cilindrike. Pasi bishti të marrë formën e vetë, në pjesën e poshtme i jepet formë pyke për të përshtatur në shtatin e bishtit të kupës në formë të shkronjës V. Ngjitja e bishtit me kupën bëhet me ngjitës druri, lyhet në pjesët që ngjiten, pastaj vendoset bishti. Pasi të kemi bërë kryer punën e bishtit, atëherë lyhet me trutkallë dhe ngjitet me kupën, dhe pastaj lidhet me një shtrëngohet me një tel. Port ose ndonjë një tjetër. Pas kësaj,
Pasi t'ja kemi dhonë edhe pjersi në duhur në krasim me kupën, lihet një dy ditë, që të qëndroj kështu. Droni për përpunimin e qiftelive duhet t'i kete disa cilësi. Ato janë, ngurtësia e dronit duhet të jetë e konsiderueshme, pra dron për kupën e qiftelis që ka cilësi që është i butë, i thith tingujt, i thith i amortizon edhe nuk ka tingull prej tyre. Droni sa më i ngurtë të jetë është më i mirë. Krejt elementët që e përbëjnë qiftelin punohen në veti. Kupa punohet në veti, dhere sa të përfundohet. Edhe zakonisht kupa nga llojet të ndryshme të dronit, që i plotëson cilësit për të bërë një qifteli e mirë. Ata janë droni i arrës, droni i mollës, i kumbullës, i qershis, dron panje. Kurse dron tjerë përdoren edhe më pak. Më pak përdoren. Droni për kapakun e qiftelis kryesisht bëhet nga pisha e badhe, se bredhi, mundësisht i kete vijat, sa më të shpesha, vijat vjetore, që rikumbimit të jetë i mirë, bishti i qiftelis punohet nga, kryesisht nga druri i ahut. Në që kushtë e keni punuar atëherë qiftelit? Patër, me tim se mjetet nuk keni pasë, bestoj si kur sesoj që keni... edhe mjetet i kam punu vetë daltët e gjonat të tila, tani kemi mjetet elektrike, makinat ndryshme, po të dojmë me provu, është ma lehtë. Qiftelia është vegla muzikore më e përhapur në të gjitha viset shqiptare, duke filluar nga Shqipëria Mesme, Shqipëria e Veriut, Malizi, Kosova, Maqedonia, si dhe vendet e tjera ku jetojnë shqiptarët në diasporë. Përdoret si instrument për muzikim solo, e shoqëruar dhe me vegla të tjera me akordim të njëjtë dhe të ndryshëm në raport të oktavave, si dhe me vegla të tjera në formacion folklorik. Edhe fundi ju falemderoj përzemërsisht për vëmendjen tuaj. Shpresoj se sikurse edhe unë edhe ju keni shijuar bisedën që patëm me të ftuarën tonë me këngëtaren strugane Leonora Ajdari. Njëkohësisht besoj se ju ka pëlqyer edhe materiali për përpunimin e një qiftelie akustike për të cilën na foli profesori i nderuar nga Kumanova. Dua të bëj një falënderim të posaçëm për Emi Fej, për Emelin, e cila u përkujdes për thonjat e mi, e cila zakonisht përkujdeset dhe më pëlqen shumë kjo ngjyra e fundit. E ka që do ta përmbyllim pastelin për sonte. Do të takohemi edhe nesër me orar të njëjtë, 17:20. Tani do t'ju lëmë me programin e televizionit 21 me magazinat informative të orës 18:30. Natën e mirë.